Të botës së mediave edhe kom vendos me pushu. Na e cekëm krejt në fillim që na u ke largu pak, po kjo vera dhe energjia e mirë për të ngrehen. I thonë që nuk ki shumë fat, e ki citu disa herë. A e ki pas për punën e syrit keq, a qysh po të shkon kjo verë? Sigurisht që edhe syri keq ka ndikim. Jo, kjo verë ka shku shumë, ka fillu në fakt shumë mirë si verë, edhe uroj t'jetë kështu edhe dimri, pse jo, jo vetëm vera. Energjia e mira. Po, shumë energjia e mirë. A mujte me pushu, Drenush, qysh e pate këtë kohë se ke qenë shumë e ngarkune, realisht? Kom pushu edhe nuk do me thonë me pushu fizikisht, se na fizikisht mujna për një ditë dy mi përmbush ato bateria cilat na nevojiten, mirë po nashta ma shumë psiqikisht ka qenë nevoja e madhe për me pushu, edhe unë mendoj që këgja e kom bo një pushim të mirë. E kjo ka rëndësi. Po, edhe tash jam shumë ma e qetë, ma e relaksume. Reflekton, po reflekton. Faleminderit shumë. Qysh ka me qenë kjo verë për ty, me që ke pushu, je qetësu, ka me qenë sikur për shembull kur ke qenë në rini? Çdo verë, në fakt, për mu është sikur në ditët e rinisë, nëse marrëm në aspektin e pushimeve verore. Unë kam shumë dëshirë me bu pushime të shkurta, por të shpeshta. Edhe i kom nisë që ashtu prej fillimit qershorit që ka majtë koha pak ma e mirë, deri më tani, dhe më thonë, kom shku shpesh edhe nga pak. Drenush, je tip që ki qef me eksperimentu shumë, apo i ki do vende të caktume që dëshiron veçëm në ato vende me kalu verën? Edhe a e kujton do një verë pak ma të çmendur, themi kështu, që e ke kalu me shumë aventura, me shumë shoqëri, me njerëz të afërt? Që atë vibe e jep, Drenush, ja unë drejt shkritve disponimin. Unë, normal, i preferoj pushimet e thjeshta, nuk është që i kam specifikume se nuk, pushimet nuk menoj që janë për Instagram, pushimet janë taman me pushu. Përcaktohen, ma ndej me mush, natyrisht që kur kum qenë e re, tjera pushime kum bo, në dallim me ditët e sotme që jam me fmi, bëj komplet tjera pushime. Nëse i krahasoj me vitet e rinisë dhe sot çfarë pushime bëj, sot nuk mund as mi quajt pushime ato cilat i bëj me fëmijë. Ajo është veç ndrrimi i lokacionit. Do me thonë jenë ma stresuse, a? Edhe Po, është veç ndrrimi i lokacionit. Ato janë pushime për fëmijë. Na veç ndrojnë si prind lokacionin prej një vendit në vendin tjetër. Apo të kërkojnë kështu vende vetë fëmijët ku me shku, ka me i kalu pushimet? Unë si që në fillimet, kur kam fillu fëmija me përjetu pushimet, unë ju mundu me pas pushimet sa ma thjeshta, sa ma komforte dhe ju me pa luksin ose për mi bu për foto, si që ceka ma herët. Fëmija me, se cili fëmi, kërkon natyrisht me bu pushime sa ma të mira, duke marrë parasysh se sot rrjetet sociale i shohin edhe fëmija. Mirë po, unë kom përgjithë, sidomos këto vitet e fundit, me fëmijët e me i bëj pushimet ma të thjeshta të në botë, për cilat kanë shumë vlera të mëdhaja. Për mu edhe për fëmijët e mi. Edhe natyrisht që knaqen shumë. Shohim edhe disa foto. Po, që për shembull Shqipërinë e kena destinacionin që çdo vit e bëj unë me fëmijët e mi. Ju pëlqen shumë. E kemi vendin e njëjtë, plazhin e njëjtë, si që tash për mu është veç lokacioni ndryshe. Po, a ke planifiku diçka këtë verë edhe me kë normalisht? Me fmit veç kom qenë javën e kalume, në pushim. Më thonë, kemi qenë të javën e kalume, a bjen? Jo që t'javë, javën e kalume kemi qenë. Kur ishte edhe loja, se shfrytëzova unë e kesh edhe loj, po kemi qenë në Shqipëri. Tash normal edhe një herë ku me shku me fmi pak ma vonë, natyrisht, kurse unë nuk planifikoj, unë zakonisht shkoj, si që tash, shpesh, nga pak, e shijoj, e.